Një avion i vogël me parashutist në bord është rrëzuar në qytetin Namur të Belgjikës duke marrë jetën e 10 pasagjerëve që ndodheshin në të, si dhe pilotin. Avioni është rrëzuar 10 minuta pas nisjes pranë qytetit Fère-Lemont, i cili ndodhet rreth 75 km në juglindje të Bruxellit. AFP shkruan se pasagjerët nuk kishin kohë të mjaftueshme për të hedhur me parashut e përpasoi humbën jetën. Në ekranet e televizioneve u shfaq një tymizi i cili dilte nga zona ku rrëzua avioni vogël. Kryebashkiaku i qytetit tha për agjencitë lajmeve AFP se avioni po transportonte një grup turistësh kur u përplas pak para ngritjes nga pista duke lënë të vdekur të gjithë pjesëtarët e bordit. Mendohet se avioni është ngritur në aerodromin e Templuxit ku u përplas në një fush. Mediat belge njoftojnë se dyshimet e para mbi shkaqet e aksidentit bien mbi errat e forta. Dëshmitarët okular thonë se avioni ka humbur kraun e djathtë pak para përplasjes fatale.